Energji është edhe e ftuara jonë e parë për këtë edicion të emisionit tonë. Mimoza Kusari Lila është drejtuese e grupit parlamentar televizijës Vetëvendosje në Kuvendin e Kosovës dhe kryetare e Partisë Alternativa. Ajo ka mbajtur pozita të larta shtetërore, duke filluar nga pozita e zëvendës kryeministrit të Republikës së Kosovës. Kusari u zgjodh deputete e Kuvendit të Kosovës në legjislaturën e 6 dhe të 7 në vitin 2010. Ishte po ashtu gruaja më e votuar në Kosovë. Ajo është e ftuar sonte për të folur jo vetëm për politikën, për verën, për najat, edhe për gjithçka tjetër. E ftoj në studio. Hajde mama, ne mama, ne mama, ne ne. Hajde mama, ne mama, ne mama, ne ne. Hajde come on and ne. Edhe me koktej. Faleminderit. Faleminderit shumë që ke ardhur sonte dhe faleminderit që je bashkë me neve dhe shikuesit tonë. Me shumë kënaqësi e natyrisht edhe me shpresën se krejt kemi mu depolitizu për pak minuta ose pak të më për një mramje. Nuk mundemi me u depolitizu komplet, po me gjithat po provojmë mës me hishëm ka politika. Thash që me këtë energji, si kurse më kanga cilën e dëgjum është edhe eftumja e parë për sunte, ka e merë këtë në këtë energji se se kom kuptu kur. Nga e marë e krejt energji me tonë të drejten, besoj që një pjesë rrjedh për asaj se si lindem, do me thonë që vjen me të lindun, pjesa tjetër me si mundohemi me mbajt veten. Unë e marë energjin edhe prej muzikës, Florenti bravo për performancen, falënderit, jo që është i Gjakoves, po është i shkëllqyshëm. Prej gjanave cilat sa do pak munden me u identifiku si pozitive rreth nesh, edhe natyrisht që me bindjen e thellë që se cili vim këtë botë me një mision. Zdu me hek dorë për misionit tim, mendoj që ajo që e kemi për obligim, përdiri sa jemi në shërbim publik, është me shërby njerëzve, me dhonë shembull të mirë, nga njëherë arim, nga njëherë s'arim, bojmë edhe gabime dhe na, po që e di se vetëm një gabime bojmë nëse ndalemi. E besoj që aty është krejt esenca e kësaj dinamike, kësaj energjie që e di që nëse ndalë na, është dërzim, e zbanë më dërzu. Ju mirë e thatë, të gjithë vim për një mision caktum për cilin duhet me e luftu pa shmangshëm, sepse s'ka qysh me e qenë ndryshe, për sa kanë qenë pengesat e mdo për me arritë misionin të në? Ose sa mund themi që po përmbushesh nga vitin në vetë, saj përket realizimit të këti misioni? Pjesa e dytë po më pëlqen e pytjes. Për faktin se vetë po e vrej që edhe unë po transformonan, kuptimin e asaj që po i menagjoj problemet me qëtësimat madhe. Ndështë ashtë përvoja, do me thamë po mbohën 12 vite njëtën politike e 18 vite njëtën publike. Do me thamë në vitin 2003 ka qenë kur jam ekspozu publikut mas pari, si zëvën se atëhere qeveris të partë Kosovës në periudën e pas luftës, e mande me funksionet tjera cilat nuk kanë qenë politikë, po prej kur kom hymë politikë e vrej që tash edhe përvoja e vazhdushme institucionale ose jetës publike, po të ndimon me pas një farë dozet të amortizimit. Do me thonë, adin mës me reagu vrëllëshëm në se cilin penges ose në se cilin nervoz. Pengesa ka shumë në veçanti për gratë dhe vajza, tash ajo është evidente, në se cilin fush. Po për dalim prej viteve ma heret, tash po diskutohet për ato. Tash do me thonë, flasim për pengesat e grave, për ngritje në karierë, për dëvajzave, për paragjykimin që i kanë për vajzat që duhet më shku për shamu ndritimet saktume, po thehen shumë tabu. Kemi pas suksese enorme viteve të fundit në sport, për shembul. Adhe më staroim, jemi vendi, tash kërë suksesi fundit i medalisteve tana olimpiket arta, me tri medaljet arta në dy lojra olimpike, krejt vajza, për ne është natyresht që e të regon se dhe vetë shëqëria është transformu. Pra ndaj, gradualisht të pengesat cilat unë i kom ndinë ndështë anë vitin 2003, ose kur kom hymë politikë vitin 2009, në zgjedhjet e para lokale atëherë në komunën e Gjakovës, tash ndryshojnë në format, ndështë absolutisht që jam prezente, se po i shumë edhe në vendet tjera, por unë po e vrej vetën që po reagoj pak ma ndryshën, ndështë amë i me thonë ma meqëm.
Për voja, për fundimisht, po këthejemi tek për voja. Po e mendoj ma afat gjate strategjin, po e vrej, po e sho vjetën tek kolekte mi tri, të ata që ose jënë përhet parë në kuvend, ose përhet parë në politike, dhe po munduan aso ma shumë me për cilë. Ma leti përbalu shumë presjoni publika politikë? Me gjithëse dhe politika është një farë presjoni publik, sepse je gjithmonë në vëmendjet publikut, por po flasim për kohën kur ke qenë si zëdhënëse dhe pastaj knej. Të dyat jëmë bashkë me kalimin e kohës, mu me thonë që... Për fundimisht të qeni zëdhënëse, për mduke si kur është një farë trajnimi fort i mirë për me hymë politikë. A i ka qenë te për trajnimi i fort, për faktin se këtë partit që kanë qenë në kuvend, në fakt kanë qenë edhe në qeveri, se a i ka qenë qeveri gjithë përfshirë sa atëherë. Edhe s'ka pas tri parti kryesore kanë qenë atë kohë, LDK, PDK, AK, në një koalicion përbashkë, nuk ka pas, me thonë, dikush jashtë përveç shëshisë civile edhe Kosova ka qenë para shpalljes pavarësisë dhe bashkësisë ndërkombëtare. Po kontakti me media definitivisht e ka pasë të vetën, që më ka mësu me qenë edhe shumë ma e disciplinume në kuptimin e mbajtjes e përgjithsisë dhe fjales. Edhe prej atëherë diri tash, unë besoj, gazetarët jenë dëshmitarë, munden me thonë ata mendimin ndryshe, po unë besoj që kom bete njejta. Në kuptim qasjes, komunikimit, mbajtjes përgjithsisë, po natyrisht jenë shtu obligime tjera, se tash në politikë me përgjithsi, në veçanti tash fundmi me grupin matë parlamentar në dhe njëherë në kuvendin e Kosovës, a vish është rritë edhe pesha përgjithsis, po natyrisht edhe ekspozimi në institucione, në koordinim, komunikim e tjetë. Gjithmonë shumë kritikuese, shumë e zëshme ndaj gjitha paknasive që mundesh me i pas, shumë e drejt për drejt në bitë gjitha. Qysh është Kosova në aspektin politikë sotë? Krejt mirë. Krejt për dëmë me qenë në qashtu e drejt për drejt kritikuse. Kosova në aspektin politik, Kosova është tash në një fazë transformimit, po vrehet, është një parti e cila asë njërës ka qenë pushtet maheret, dhe janë shumë probleme të partive që kanë qenë pushtet maheret, që janë për cilë. Tash në disa janë edhe pa... do përthëm pa faj, nëse pa obligimin atyne, po janë si rjedhoje transformimeve të vazhdushme që i ka pas shëshnija janë, e përmenda qeverin e partë mas luftës që ka qenë bashkë me unë mikun, do përthëm janë sisteme që si janë kryu autentike tonat, po kanë fillu pre administratës ndërkomtare, ma ndë janë transformu gradualisht. Janë problemet e thellume, në veçanti ato të mënyre se si është perceptu shteti, është menagju në administrat, ka shumë të lashe në mosmarjet përgjësis, ose në vendimet gabumë, ose në vendimet që i kanë që, si me thonë, uj veç në mullit disa individve së grupeve të interesit, edhe tash me indalë gjitha këtu, është kogja punë edhe kogja angazhim, po për ma mërmendja që këstoni vullneti përgjithshëm. Tash si antare grupit parlamentar që është në pozit, përveç se me kritiku edhe përveç se me u mundu me korrigju gabime, ne po mundohemi edhe me komuniku edhe me kultivu raportin e bashkëpunimit edhe me opozitin. Në vazhdimësi, do me thonë për çështjet e cilat janë unifikuese, që janë në interes të përgjithshëm qytetarve, keni pa marrëveshje ndërkombëtare, diskutime për agenda të rëndësishme si ajo integrimeve, mundohem me i komuniku edhe me krerët e partive të opozites apo grupeve parlamentare. Edhe ajo, natyrisht, që është përgjithsia jona si grupi më i madh parlamentar. Me këta që momentalisht janë në opozitë, realisht ju keni bashkëpunu më herët. Cili është raporti sot që keni me ta? Po, me grupin e Partisë Demokratike kemi qenë në koalicion, kur kom qenë ministre dhe zavendës kryeministre. Me grupin e LDK-s kemi qenë në koalicion vitin 2017, kur kemi garu dhe bashke kemi bo opozitën, atëherë LDK-ve të vendosje dhe alternativa. Raportet janë korekte, mundemi me thonë. Ajo që ka e për cilë komunikimin është diskutimi konstruktiv, për te asoj që ka dhe me thënë vrehen ose ndëgjohen edhe kritikat, ka raste natyresh kur reagojnë vrollëshëm në gjanat të cilat i konsideroj të pa drejta apo të pa vërteta. Mundohemi që më smera me ullë nivelin e debatit e konvrejt një gja, përmende presionin publik që qytetarët ku do që më takojnë ose në rastis me bisedu, nuk po e dëshirojnë nivelin e ullë të komunikimit, nuk e dëshirojnë atë farë për leshjen, shpesh komentojnë ata që leni, letë flasin, letë ju shajnë, se i kemi pa që a kam bua ata diri tash. Dhe me thonë, po mundu me evitu që atë përplasje cila në telashet e përdiqme që i kanë qytetarët, ju shtonë pak edhe helm të politikës ditore. Po mundu me mbajt një nivel konstruktiv për atë sa ka hapsin mundësi edhe sa po kemi durim.
e po shpresoj që vet kanë me fol shumë më shumë rezultatet se sa retorika janë kuvent. Do të thonë krejt bjem poshtë në kritik në rast se shihet një vepër e mirë. E veprat flasin shumë më fuqishëm se sa çfarë do diskutimi ose debati që mundet me sjell zhurmë shumë. Në fakt unë e them që po më duket paralelisht në të njëjtën rrugë kemi ecë me politikën dhe zhvillimin politik në Kosovë, kemi ecë edhe ne si qytetar krahas tyre dhe jemi mësuar me vlerësu pak a shumë edhe me gjyku kur nuk është e drejtë. Unë jam shumë në aspektin pozitiv, shumë krenare me qytetarët e Republikës Kosovës, jo për faktin se vetëm se si kanë votu, ose se si përcaktohen votim, po për faktin sa të qartë e kanë mendimin, sa bukur edhe sa qartë artikulojnë kërkesat e tyre, sa drejt bëjnë gjykimin e se cilit veprim tonin. Do me thonë qofshin për të mirë apo për kritik veprimet tona. Qytetarët e Republikës Kosovës kanë tregu një nivel demokracisë dhe kulturës demokratike që me të vërtet krahasohet me secilin vend bashkimit evropian, e ndoshta edhe i tej kalon disa shtete. Por edhe partitë politike në përgjithësi, e kemi pa ditën e zgjedhjeve, në mramje rezultatet pranohen, nuk ka konteste. Të paktë në 2-3 pas zgjedhjet e fundit i kemi pas procese shembullore. Edhe kjo e tregon që ne jemi rritë në një periudhë të shkurt kohore me një dinamik shumë të ngjeshur, po që efekti është vërejt, është popullsi e re, po ka të regu që është, se shpesh jemi kritik, na thëmë, a, na shqiptarët, ose a, na në Kosovë, si bëjmë gjonat, ose na në Balkan, por nuk jemi bashkrit përveç për mu kritiku. Ka gjonat mira që kanë ndodhë, edhe ka fokusë dhe vizion qartë. Unë shpresoj që të munduemi na me e këthy, që me përkëthy në fakt, krejt këtë vullnet të mirë edhe këtë ide të qartë qytetarve në një të ardhme matë mirë për ta e natyrisht edhe për gjithë që do të jetojnë Kosovë. Ndërsa po flasim për Ballkanin, do doja dija një mendim tuaj në sa i përket raportit Kosovë-Shqipëri. A mund themi që janë ftof pak kohëve të fundit? Jo, a keni pa ma pak qytetarë ose shqiptarë të Kosovës, ose bile dhe edhe komunitetet tjera që shkojnë Shqipëri. Po flasë në aspektin politik edhe mardhënjeve politike. Në aspektin politik, në aspektin e mardhënjeve qeveris, na mundemi me thonë që ndështa ka një farë konfuzitetin ato se si janë përcaktu ose si është orientimi i Shqipëris drejt asaj që ka quhet integrim dhe orientimi i Kosovës. Ndështa këtu ka dalime. Kryeministri Shqipëris aktualisht e shetë që orientimi drejt integrimit shkon përmes një iniciative që e ka quajt fillimisht mini Schengen e mandej Open Balkan apo Balkan i hapur, Kosova nuk e shato. Edhe besoj që gabimi është aty. Se spari, para se me qenë bosht i qëfar do integrimit Balkanit, Serbia, duhet me qenë Kosova dhe Shqipria. Kosova dhe Shqipria, një pjesë edhe në Macedonia e Veriut e kanë shansen unike për me pas një bashkërendim të vizionit për bashk, cilit e tjerë të pasojnë. E jo një farë mënyre me a dorëzu dhe me a njohët primatin, që ashtu kështu e ka në aspektin e fuqisë ekonomike Serbisë. Edhe mi thonë që po, ti udheq në atë për cilim. Jo, jo, se kur Serbia ka udheq, për ne gjithmonë ka dalë keq. E këtu është ajo që ka tash na nuk po, dhe me thonë, spajtohemi. Prapë jemi të bindun që me Shqiprinë mbesim në raportin më të veçantë të mundshëm, që mujnë mi pas dy shtete, për faktin se jemi një kombindam në dy shtete, por që aktualisht duhet të kuptoj edhe qeveria Shqipëris aktuale, po besoj edhe Kryeministri Rama së shpejti që aje që ka synon për mes Open Balkans, nuk ka kuptim për diri sa Serbia është qendër e Kosova nuk është pjesë e saj. Dikur ideal ka qenë bashkimi i të dy trojeve shqiptare në një të vetëm, duke i marë parasysh krejt to që kanë ndodhë, mund të themi që mund të ndjekim këtë rrugë ose më saktë sa largë jemi bashkimit kombëtar? Bashkimi i Kosovë-Shqipëri do të ndodhë, besoj... Ju konsideroni që është i nevojshëm ende? Jo, besoj që do të ndodhë në bashkimin evropian, që do të jenë për faktin e thjesht praktik që aty dy shtete do të kenë të drejtë në dy vota, do të kenë mundësi të fuqis të bashkërendimit, por duhet jenë të koordinuara për brenda. Ndërsa në teren duhet ndodhë shumë ma shpejt. Do më thonë, në aktualisht, ne, me bashkërendim të proceseve administrative, të regulave, të ligjeve, kemi shumë për të bërë. Aqë shumë ka dalime Kosovë-Shqipëri aktualisht në aspektin administrativ, byrokratik, problemeve të ndryshme, edhe kjo s'pat nevoj me qenë taksa rrugore. Një varë mënyrë për këtë bindjen thuse që është aty me nga rikujtu që përveç kufinit është edhe një diçka që në ndalë.
nejse, kjo vetëm sa kështu një forme e pengesës që e sho. Po unë kom po si edhe si ministre të tregtisë industrisë dhe si ekonomiste që kemi dallime shumë të mëdha, cilat s'ka nevojë me qenë aty. Kemi mundësi të unifikimit të procedurave, kemi mundësi të krijimit të lëvizjes lirë në kufi, pa pas nevojë me u ndal, me pagu kamion ton në Shqipëri, për secilin maun që kalon ose hyn nëpër skener atje, me pas një database të unifikuar të bizneseve, të dhënave, mos me pas probleme në punësim, në shkollim, do me thonë se ka probleme në përkthim të diplomave ose leje qëndrimit e këto, do me thonë një mori vendime që munden me u marë në të dy anët e kufirit të cilat e letësojnë praktikisht bashkimin e unifikimin e procedurave që imbajnë dy shtetet, por që e tregojnë se e synojmë një tardhme ku nëse është integrua dhe nuk ka kufin midis shteteve si Franca dhe Gjermania, s'ka nevoj me pas kufi midis një kombi në dy shtete, Kosova dhe Shqipria. E përmendët edhe taksat, të du të kërkonit që kjo taks të hiqet? Është vendimi i qeverisë Shqipërisë, do më thonë është diskutua, debatu shumë për këta. Pak është ironike se sot nga Tirana për në Beograd dhe vajzë vërsa ke fluturime dyherë në ditë, do më thonë pa taks, shtesë për qytetarët që fluturojnë nga Serbia për në Shqipëri, ndërsa për shqiptarët nga Kosova për në Shqipëri ekzistojnë kjo, për është taks rrugore, nënkuptohet, ajo është udhëtim me trafik ajror, por që prapë, dishush përta e për një farë ndjenje jo të kançme. Po, si do qoftë, ekzistojnë një format tjetër i taksës rrugore, cili për shembul është në Macedoni, për ata që udhëtojnë themi në Ohër, e dinë, se në varsish sa kilometra i bënë, në periudat të saktuara pagun taksën rrugore, cila mundet me qenë më pak se 5 euro, për shembul. Në rrasë se shkojnë dhe i ndurës, apo në rrasë se vazhdojnë dhe i rinsaran, mundet pas që e nënkuptohet, po për të gjithë njëjtë. Kjo diçka se për Kosovën po kryohet një farë bindje. Për si mund të themi në aspektin që Kosova, kashish Serbisë e ka një kënë vështrem krej tjetër, ndërsa Shqipria, më sakt disa prej udhëhecve shqiptare, ka një afërsi shumë të madhe me udhëhecit në Serbi. Rasti fundit është këngëtari Gorani, i cili do të performojë në festivalin e Korçës, për çka shumë fytyra publike të Kosovës, madje edhe të Shqipërisë, ku ndërshtuan fuqishëm. Më pas dje, hiq më larg se dje, dolën me një deklaratë ku thanë që ai do të jetë pjesëmarrës në festival dhe agjenda nuk do të ndryshojë. Po së pari, ajo që ka ne kemi përjetu, që kemi vjetë ma shumë në vitet të 90-ta, kur është hapë për hertë parë vizitat, kur e në mundësu vizitat për Shqipëri, e kemi pa balafacimin e qytetarve në një sistem diktatorial të për të egrë të kohës e ndërhojgjës, dhe e kemi, prej asaj kohë ka fillu ajo bindja që përshkak se në aspektin ekonomike dhe material, Kosova ka qenë ma mirë se Shqipëria në kohën e Enverhoxhës, dhe me thonë Kosova në kohën e Titos, o kryu bindja që ju e keni pas mirë që ka keni kërkuju, dhe me thonë mund kujtohen ato biseda, dhe me thonë që keni kërkuju që keni, dhe me thonë kushtet, keni frigorifer në shpe, keni televizor në shpe. Ne shqiptarët e kemi pas një kërkes tjetër shqiptarët e Kosovës. Në fakt, kam fillu më ndej sistematikisht me në shkel të drejtat. Edhe duket se në këto dhimbje tona të diktaturës komuniste në Shqipëri dhe represionit sërbë në Kosovë, ende nuk jemi kalibru mjaftueshëm me ja kuptu dhimbë një tjetërit. Dhe me thonë edhe këtu pëdalin këto diferencat. Për diri sa, unë mendoj që duhet shumë ma shumë me u bo me tregu për çka ka ndodhë para luftës edhe gjatë luftës në Kosovë, tek gjeneratat e reja në Shqipëri. Dhe me thonë, duhet vinë ma shumë njerës të shohin varet, të kuptojnë storjet tona. Mu më kujtohet sa isha kryetare komunës Gjakoves atë kohërt për vizit, ishte kryetari kuvendit, zoti Ilir Meta. Edhe insistova që me shku bashkën mej. Edhe mbajnë mend ftyrën e ti si u zbardhë një farë mënyre se kur shë numër dë vareve, kur ishe 376 vare të hapuna, në fakt aty prezente me emrat njerëzve, me ditlindje, do me thonë, me histori se cilin bazë vetit. Dhe vetëmin faj që e kam bosh se kanë qenë shqiptar, ndryshon. E njëta është edhe me masakrat tjera që kanë ndodhë anë mbanë Kosovës. Edhe nuk është se këta ky leadership i Shqipënisë nuk i din ose nuk i ka pa. Unë e di se vetë edhe kryeministri Rama ka qenë, ai ka pas një afërsi tepër të madhe me ish kryeministrin edhe ish presidentin e Kosovës, zotin Thaçi. Pse
ky vrapim pas një diçkaje shumë për mua shumë më shumë iluzore ose diçka e cila nuk është e bazuar në faktet edhe në potencialin real që Serbia me qenë ai vendi stabil edhe vendi që garanton paqe dhe unitet. Nuk e di pse ai po e beson kët. Po më duket që ka është kputi në realiteti I cili duhet me kthy mrapa dhe me I thon është po I njëjti njeri, ky Vučić që I ka ndejt në kabinet Miloševićit, që ti po më beson që ky mundet me sjell diçka më mirë. Domethënë vetëm të domosdoshmën duhet me pas me tan kuptimin e komunikimit, siç është rasti I dialogut, por këto ngarendje tjera për me besu që ata janë faktor stabiliteti për Ballkan janë definitivisht të gabuara. Me njerin e gabuar, unë besoj që në nëjtarme, unë zdu që, në fakt, nuk du që ky problem me u përcjell edhe të fmitë mi. Adin thjesht, nuk du që djemë të mi me urit me ndjenje të urrejtje, ose me I ushqy me urrejtje, du me ditë historinë sakt që ka ka ndodhë, edhe kësha dasht me pa një leadership tjetër në Serbi. Një leadership që I pranon krime që I kam bo, e pranon genocidin në Bosne, e pranon genocidin në Kosovë, kërkojnë falje, si që ka bo Gjermania mas luftës dytë botnore. Po me një Serbi e cila nuk I pranon krejt këto, edhe ma ndej me një Shqipëri e cila refuzon me pa një fakt që një këngëtar I cili ka përqafu këto krime, hajde po themi se Goran Bregovic nuk ka qenë pjesë marsë, Hajde po themi se Goran Bregovic nuk ishte atje, por Goran Bregovic nuk është distancu. Edhe mos mu distancu për një krimi, si që është masakra dhe gjenocidi Srebrenicës, mos mu distancu për gjenocidit ndaj Shqiptarve në Kosovë. Në të kundërten me pas kangë që jëmë performu prej ti edhe jëmë përdor prej atyre që I kanë bo këto krime, do me thonë si frimzim, edhe kjo asë njëra si fjallë, mos me thonë, të kundërten me vazhdu me mbajt raporte me Karadzicin, Mladicin ose të tjerët, është tepër e randë. Dhe kjo e kalzon që këtu është një vakum shumë I madhë I komunikimit edhe I perceptimit të drejtë midis dhimbjes, historisë dhe fakteve reale. Edhe krejt në fund në këtë pikë kisha dash me thonë që ka shumë këngëtarë të Jugoslavisë, nga viset të ndryshme, veçanti edhe nga Kroacia dhe Bosnia që kanë refuzu qoftë me këndu, qoftë me performu në Beograd, në Serbi, ose me qenë pjesë e organizimeve në cilat është aludu në cilin do mënyrë se ka pas diçka të mirë në kohën e Miloševićit. E kemi të ndjerin Oliver Dragojevic, këngëtarin Kroat, I cili mas luftës në Kroaci kur nuk ka pranu më shkumo në Serbi. Po flasim për njerës cilët janë, do me thonë, me vlerën muzikë, që jënë njoftë një Jugoslavi, edhe që jo do mos dëshmërish kanë thonë njënë, veç është artë, jo nuk mundet me unda. Kemi përfshirje të artistëve në zgjedhjet në Amerikë, në Anglinë, krejtë botën, do me thonë, ata e marin për gjithësinë, për rolin edhe ndikimin që e kanë të populata që në momente kritike me hy. E kemi pa rastin kur është zgjedhë presidenti Obama, e pa më rastin kur u zgjedhë presidenti Biden, shumë artistë, qofshin aktor, këngëtar, apo profileve tjera, jënë përcaktu, për arsy se kanë dash që kombin e vetë me orientu ka ajo që ka ata besojnë që është mirë për ta. Njëjtë, kemi edhe në Kosovë, cilë kanë këndu për ushtrinë shërimtarët Kosovës, edhe artistët cilët I kanë këndu lirisë Kosovës. Po kalojmë në diçka tjetër, po e lëm pak politikën anësh, thumë qysh ka qenë kjo pjesë e verës për ty? A e ke shiju pak, a heq? Qka kom shiju prej verës, jëmë vesh temperaturat e nalta, do më thonë, vesh djerësën edhe në zetin e verës e kom ndi, po për si verë, kështu, me pas diçka ndryshën dinamika s'pak, jemi në javën e dytë gushtit edhe po vazhdojmë puna me intenzitet njëjtë, Në fakt, kemi endë seancë. Po, e ke planifiku endë të pak të në me shku, të endë të nërë seancë e fundit. Po, kom planifiku, po shpresoj. A ke planifiku pushime? Po shpresoj që kom e mujtë me shku, ndoshta në fund kësoj jave pak në deti, edhe me pushu pak, me njëherë kemi mu këthy me prap me angazhime tjera në shtator, edhe në kuvend, edhe me zgjedhjet lokale. Kështu që... E në pushime, mundësh me avu trunit off najherë? E fështirë, ka me mundu shumë, ka me qenë përpjekje enorme. Adim se, po e thëmë, ka me mundu, për ashtu se asë në fundjavë nuk përmë me abutru një tofë për shumë punë, e për shumë angazhime. Kështu që ka me qenë sfide madhe, për ashtu se truni e din që nëse a bën ofë për pak shkurt, prap kimi e këthy me intensitet pjot, kështu që mundet me refuzurë dhe të përpjekje. Êshtë ndërmedia që reagojnë gjithmonë. Ku po preferon ma shumë me I kalu pushimet kove të fundit? Hejt viteve të fundit I kom kalu në Shqipëri, dhe më thonë papër jashtim. Gjithmonë ofër, mësë me shkojnë largë? Jo, edhe largë një, dhe më thonë nëse mundet mu qujtë largë, po është bodi qërë si, kështu,
me inercion. Do të thënë dim që kemi pushim, shkojmë në Shqipëri. Ka qenë që më largu në veçantë tash nëse këto dy vitet e fundit edhe ra pandemia, edhe kemi pas, do të thënë mbyllje të vazhdueshme, po me thonë të drejtën nuk kam marr pushim më të gjatë se 4 ditë që 2 vite. Mm. Vitin e kaluam, krejt verën kam qenë vetëm 3 ditë në plazh, edhe me kaq është përmbyll vjet. Si vjet po shpresoj që ka më shku pak më gjatë, edhe pse ty i pa, po mendoj më gjatë, ty mendu 8 ditë, 9 ditë. Kjo është gjatë për mua, standardi të gjatës, i pushimit gjatë. Po po them ty i pa dinamiken, po uroj. Po lëvizi prej venit, po uroj më së mundër prej. Për ty, trojmë shpesh në mal, e dim që ja dhuruese e madhe dhe vrapimit, por mes detit edhe malit, çka kishe zgjedhë për me pushu? Të dyjat jenë tepër të mira, e kanë specifikat ndryshe, nuk jam shumë në favor tash që më ty e pa, ndoshta edhe me mosh, kjo po vjen, me ndaj gjatë në deti. Do më thonë, me ndaj gjatë edhe në plajsh, ose me ula gjatë, do dy shkanë. Ma shumë e ri në plajsh për me ledzu, ose me pushu, thjesht, po në mal, është pjesa pozitive është se je aktiv. Do më thonë, e bëm pushimin aktiv. Knaqesh edhe në aspektin e flodit, edhe në aspektin e angazhimit fizik, do më thonë ec, lëviz, edhe të ajrit pastër, edhe nuk e kijat nga rkesën e djelit, rëzitnës, do më thonë ka shumë përparësi mali në raport me detin, ku balafaquosh me temperaturën e nalt, ose vetëm me notimin edhe rëzitjen. Tash, ato që ka unë e kom synim, është me bin njërë sa ma shumë me dalë malë, jo me dalë malë, kështu në aspektin... Me marë malin, po me dalë me hecë. Me dalë me hecë në malë. Sa ma shumë njërë që dalin me hecë, si shoqëni dhe si komunitet jemi ma të qetë, ma produktiv, edhe ma paqësor. Se është rallë gjenë ti në këtë komunitetin e bjeshkatarve ose sportistëve njerës të frustrum. O shumë interesant, se atë pjesën e energjisë që e nëzjerin atje, len hapsin vetëm për energjin pozitive, hormonet pozitive dhe natyresht për një qasje ma të shkëlqyshme të jetës edhe të ardhmes. Ty ka që vitale për të mbarë ma shumë stresi edhe puna edhe aktiviteti apo ecja në malë? Në dhëndë drejtë në stresi, ishtë në banë vital. Shohë kolegët mi nga njëherë, kur, dhe dhënë, balafaqohën, i dorzohën stresit, ndodhe kunder ta. Po besoj që i krejt ka pak, që mës me marë stresin si gjendje të qenë. Dhe dhënë, unë refuzoj mi ju dorzu presionit. Aden, kom dit te për të randa, kom dit ku ka nga rkes te për të madhe, po nëse e humbi, vete nëse kontrolin ato ditë saktume, e di që atërë më kam ujtë. Edhe rezistencen edhe fitoren të me gjej në ato fitoret e mija të vogla, në fakt, në baza ditore, në mos humbjet kontrolit, në mbajtjet qëtsis, edhe për atë sa ka mundësi, edhe në mbajtjet e një disiplinës edhe për vete. Do me thonë, ushqimit regullt, lëvizjes, edhe pozitivitetit. Do me thonë, këtë ditën e ngarkume me këshur diçka që është pozitive, në funditës ose të nesëm, në që delja dhe më tregon që ende ka shpresë. Shpresat gjithmonë duhet që tjetë ajo e fundit që në shuhet, për që është bërë më shuhë fare. E fundit, krejt, komplet. Kur s'kemi shpresë, ma mirë me shku krejt. Për që është momentalisht raporti me fëmijët, me familjen, sa po ke kohë për ta, tash më janë rritë dhe nuk e ka nevojën tënde si që e kam pasë më herët, por me gjithat, edhe nuk të mosh kërkojnë shumë kujdes. Tash i kanë ardhë prej raportit të qenurit nanë me djemë, tash të raportit me qenë shokë, do me thonë, tash djemë të me diskutojnë me mu për orarin, për agenden, bohën kritikë nga njëherë, më thonë, na ki premtu këta, na ki premtu që keme qëndru me ne, tash për vazhdojmë puna, për shembul e doni i vogli, që i ka 9-10 vjetë i bënë fund gushtit, vazhdimësim ka pytë kur, e ke pushimin, kur e ke pushimin, edhe si pas asaj që ka unë e shia, e thash javën e parë të gushtit. Edhe, do me thë njave e parë e gushtit mbaroj, a i të premten, po më shetë që prapë po pregaditën për punë, tha prapë po delin punë, thash mami vazhdojnë veç edhe pak dit javën ashme, ndoshta e hane e marte. Edhe të hanen, këtë hane që lam pas, unë bajtë në bidja kryesisë kuvendit, edhe aje kishë për cilë live në banes që ka seancë tajtën, në telefon. Tha mami ti diri tajtën tuk ashtu puna. Thashe, kupitin ti, e pash në televizor, thashe, ki me shku prap diri tajten. Dhe më thonë, është kjo tash logaridhënja e tyre ndaj meje, është ajo që kërkimi logaris prej meje është maj i naltë,
Jo mbo tash të shumë të vëmendshëm për krejt që kam rrethon, por gjithashtu edhe për çka thon tjerë për mu. Kjo më bën me qenë shumë ma e matun, e gjithashtu ma e vëmendshme, në edhe në komentet të tjerve ndaj meje, se nuk du që ajo çka fëmijëria e tyre lidhet me profesionin tem me ju karakterizu ndoshta perceptimin e tyre në tatme. Se na shumë pak si shoqni, do të thonë, kemi vëmendjen ato se me çka i mësojmë fëmijët. Do të thonë, fëmijë shumë leti thonë, jo se mos e të hanqeni, mos e tre ky, ose mos e të ndodhë kjo e keqe, pa e mendu se krejt këto janë trauma që shtresohen te fëmijët. Vërtet. Krijohen mandej, fobi, paragjykime. Nëse fëmiu im krijon paragjykim edhe urrejtje ndaj dikujt që ja shon nanën, për shembull, në televizion, live, para krejtjerve që e shohin, unë nuk dua ta me pas në të ardhmen kur ata rriten një mëri ndaj grave aktive në kuvend, për shembull, ose në politikë, se ata thonë, e kom pas nanën kështu, edhe di çfarë dhim të më ka shkaktu. Për ato po mundona që te ata, me pas sa ma shumë edhe të tjertë edhe të kolegët e mi, që ofshin edhe në oponentës që jemi, do me thonë në pozicionet kundërta, që me normalizu komunikimin se po lojmë shtresa, ta shevrejt e fmit e vmi, lojmë shtresa të traumave cila që jemi të vedishëm, po kanë me ndiku njetën e gjeneratave të reja. Me gjitha tash mundohesh me e kalu ko me ta, për unë besoj që të ka dhim të shumë fakti që nuk i kek po gjithmonë të kësa rritën, edhe ma dje e di që shpesht jalin e vogel e ke marrë edhe në uthime, e ke marrë edhe në pun, edhe për një nën, në aspektin e amësis, nuk është e lehtë me po rritjen e fëmijëve në këtë formë. Jo, në fakt ka qenë shumë e vështirë, e do një i vogli, mi shte bo një ko si qantë, dhe me thonë e kom pas angazhimin punë edhe djalin me vete. Kom udhëtu me ta, është e vërtet, për arsye se s'kom dashur mi privu pi një drejtë e ti, që në moshë tepër të vogël, me pas nanën larg, me Adrin e kom pas me djalin e madh e kom pas një distancë, ndoshta kom qenë në ditët e hershme me ta afër, kom qenë atëherë drejtore Udës Ekonomike Amerikane, kur më ka lindë Adri, para 16 viteve, po në vete, në fakt, ka qenë gjithmona e ndjenja që edhe ai natyrisht që duhet me pas prezencë. Tash, karakterit jënë të ndryshme, por modeli i jetës si si e zhvillojmë ne me dinamik, me aktivitet sportive, kështu tash po për cilët e ata. E kjo është pjesa e mirë. Pjesa tjetër është pjesa e përgjësisë dhe komunikimit të drejtë. Do me thonë, asë njëherë nuk ju kom një farë mënyre që ju kom borafsh, që ju kom thonë, hajtë se për shkakun nëse kemi më shku diku, hajtë se shkojmë, edhe mandej mos me mbajt premtimin. Mundona sa më shumë ju ndajt në fjalë për gjëra të thjeshta, poja është po, joja është jo, në mënyrë që ta kuptojnë që kjo është mënyra se si komunikohet. A kom që më thon, a kom nostalgji për pjesën që s'kom qenë me ta, unë e mundu maksimalisht, po unë besoj që në cilin do rrethon s'kisha shumë me qenë ndryshe. Se me energji edhe me angazhimin që e kom pa veten që më i kry disa sende, kom dashur me modelin e që edhe nanat munden me bo dhe pun tjera, që ofshë në sektorin publik, po do të më mësu me pa gram pozita që ka fëmine vogël me veti. Për ashtu se e mundet me marrë vendim për fëmine vetë, po do të me marrë vendim edhe për shtetin. Se, do të thënë, mungesa asaj pamje ka bo që veç burat me qenë pozita o thecet shtetit, dhe mu perceptu një president, një kryeministër, një ministrat, mu perceptu burat, se gratë jënë të marrë në shpime fëmit. E me u tregu se tash po besaj gradualisht ka është, po thehet, do të thënë, me shpejtësit madhe në Kosovë. Ose se në kohën kur po flasim, kanë egzistu para gjykime të shumëta? Po, kanë fillu me u thyme të madhe, po flasë, tash kemi për mandat dytë presidente, grua, kemi gran pozita zavendës kryeministre, ministre, numër më të madh, ka deputetet zgjedhuna pa kuot, shumë ma shumë se cilin do legislaturë tjetër. Do më thonë, kemi fillu atë që e përmenda ma herë që shria po përparon, ma shpejt se sa që kishim ujtë me projektu. Po, disa prej nesh e paguim pak ma shtrejt, për arsi se kur donë me qenë, do me thonë, me prinë disa gjana, në disa procese, normal që rruga oma e fështirë, është si në malë. Aj që heci pari, ka fështirësimat ndoja, se duhet me qelë rrugë, për ata që vinë në basë. Duhet me të regu rrugën, apo shkoni në Gjakov, apo e vizitoni Gjakovën? Po, Gjakovën, do me thonë, vazhdimisht e kom vizitu e vizitoj, e kom shtëpin atje, e kom print atje. Kontakti me Gjakovën mbetet i shajt i qmuar, i vlefshëm unikat. Dhe gjdo fundjavë me përjashtime jam atje, qofshin edhe ditë tjera atjaves kur ka aktivitetës, angazhime, cilat e kërkojnë prezencën time atje.
Por kur jemi tek Gjakova, smoj pa të pyt. A kemi gali për Gjakova? Sigurisht që po. A kemi kandidu për të parë në Gjakova se dhe njëherë. Paj, programi verës, por edhe me pas diçka ekskluzive zbojt nomi. Jemi në proces të definimit të kandidaturave nivelin lokal, naturisht me Lëvizjen Vetëvendosje, si partnere që kemi tash edhe dy mandate nivelin qëndrore, po besoj edhe në zgjedhjet lokale në nivelin tash në këto në tetor. Gjakovës unë asë njerës mëjmë ja këthy shpinën, do me thonë, pa marë parasysh sa lartë në gjitëm, kur më vjenë thirja për më shku në Gjakovë, i lënë krejtë. Êshtë po e konsideroj vetën si ato, adin, në shtri njësi të reagimit shpejt, ose njësi specialit, të rasin diku do të më shku. E, atë ka arë thirja? Thirja po duket se po vjenë. Njësi a reagimit shpejt do të më këthin Gjakovë. A me ta uru kështu për fundimisht? Ja, kur ta bëjmë publike, nështë ta ma uran. Do të thirjen e keni marë, a jo? Po, thirja më ka arë. Po, unë si ushtare e devatëshme për... Gjakovën, natyrisht që smuj me mohu një thirjet të tjilë, edhe përbesoj që shumë shpejt ne mundemi me e bo publike që Gjakova nuk mbetet pa përkushtimin e njerëzve të vetë. A je gati me i hyë edhe njëherë kësoj sfide? Super lodhshme, do të thëja. Në fakt, me më thona, a je gati me shku më pushim, kom ma shumë probleme mu përgjise, për me i në sfida ku ka të lashe, gjithmonë e gatshme. Aq më tepër që i njerë shumë mirë ato punë, sigurisht ne poturojmë shumë suksese, aq më tepër që je gruaja e vetme që ke je zgjedh kryetare e një komunet saktume, kështu që po shpresoj që mju hapë rrugë edhe gravit të tjera më vazhdim. Këtë kam pasunim vitin 2013, kër jam zgjedh për herë parë në Gjakovë, pa ta deklaru që uroj në mandatin tjetër, jo që mos të jemi vetë një grua, po të ketë edhe shumë gra tjera në përpostet të parave të komunës. Nuk u arrit, në fakt kombetende vetë një grua që ka mbajt post pares komunës, po duhet shumë ma shumë me umundu për gratë dhe vajzat në nivelin lokal, me kuptu që ajo nuk është ndonjë punë shumë ma e fështirë se sa kriterat. Është e fështirë, natyrisht, nivelin politike dhe qeverisës është puna ma e fështirë, gjithë që janë politikë, si bura, si gra e thonë. Në udheq nivelin komunal është ma e fështira, pra arsys dhe lojdojshmëris problemeve dhe qasjes e drejt për drejt me qytetartë. Por, që nuk është e pa menagjushme për një grua. Pra ndaj, pse ka kaq pak gra që garojnë, është sfidë në vete dhe sfidë që duhet me te i kalu nga gratë e Kosovës në këtë rasë. Se edhe Shqipëria dhe Maqedonia e kanë te i kalu ka ma shumë gra në pushtetin lokalë. Shqipëria i thëtë pushteti vendor, Maqedonia e Veriut gjithashtu, ka dhe gra shqiptare në Maqedoninë e Veriut, si të utarifi. Por në Kosovë, a janë gra që nuk kandidojnë, apo janë partit politike që nuk ju japin hapsir grave për të kandidu? Në fakt janë të nuk mundesh me i përjashtu, se unë dhije për parti politike, përveç tash që jam me Lëvizjen Vetëvendosje, edhe parti tjera që ofrojnë grave, post, do me thonë mundësin për me garu, por që refurzojnë për arsye që ato i dinë. Pra ndaj duhet me punu shumë ma shumë në nivelin lokal që gratë me kuptu që është një punë që definitivisht mund me ja dalë në kry me sukses. Êshtë pës politikës apo del hiqë në përnaja, se po mduket prej të torit e tutje pak problema ndej me shiju jetën e natës? Po, në fakt shumë pak, unë në kur nuk kom qenë personi natës. Do me thonë jam personi hershëm, zgjohëm heret. Gjithmonë kom pas kritika prej shëshqinës edhe kur s'kom qenë politikë që ju prishit ne ajatë në kuptimin që nuk ri gjatë. Së s'mujem paramendu vetën me humbë krejt natën vishë për ndajtë. Shumë do këtë, s'ka kur gjo produktive, qa bo njeri krejt natën rinë. Po në klab, Adel? Në për klab, Adel? Jo, a është mare me thonë jo? Jo, nuk është mare, sa s'u s'dalë kur. E pas në një shoqe. Jo, kërkojnë djesë. S'më pëlqenë, tjeshtë. Po e thamë edhe të, kom problem me ndajtë e, do me thonë, veç me qilë kështu pa pas diçka angazhim. Nështë ta me mjepë diçka me punu, ose me vendurë, ose me shkru në i fjegje. Mi marë të dokumenta me veti, krejtë të vazhdu. Në banket të shkoj, të familjes, do më zdoshme, ndasë ma ndeja dhe i diku. Për ato që shkojnë diri në ora 12, një moj, mas një me mandej mo, diqka hupa e energjia, zë zhjona heret. Herën e fundit që kom qenë në një koncert, isha në, në fakt, dytë fundit, kom qenë në koncertin e Ram Lahaj, edhe ma heret në teatrin komtar,
prej aty kom dalë, kom dëgju Mariza Ekonomi në një prej lokaleve në Prishtinë, jo shumë gjatë, deri afërsisht ora 11. Mandej edhe isha në koncertin përmbyllës të Tramës, këtë ju përmbyllë ma heret për shkak se i kishte vdek nana. I shkëlqyshëm, natyrisht edhe koncertit të i mirë, po me kaq këto që muj me thonë që ka lidhët jetë anatës me prezencën time aty. Shumë përreshe. Shumë gjatë, po, shumë. E kom të pru. Më thonë, gjdo plan që mundet me u bo, Mimoza, Kusari, Lilën, deri 11 natës me logaritë, ose në 12 maksimalisht. Shkrije 12 një. Jo, po, pështyshe. Ajo, kështu, me thona ka është zakonëshme. Edhe mundet me mëzon ora 12 ju këthy pina i të bimi. Ta shkët janë njës fushata. Jo, ta shkët shkëm po se po. Pi vendit në vend edhe mandi mbetesh rrugës, po ajo është punë. Ju pret kogja punë vazhdemu, më pjurej shumë suksese, faleminderit që na jënë tone qove dhe rinë fund, u knaqëm mua bet. Edhe po, shumë suksese dhe njerë. Shumë faleminderit shumë. Ne këto pjesë të emisionit po e përfundoj me muzik nga Florenti, Lobi dhe Visari, po shkojmë me pak marketing dhe këthejemi shumë shpejt bashkë.